Serbia paralajmëron konfliktin në luginën e Preshevës. Liderët politik shqiptarë në jugun e Serbisë me kërkesat që tri komunat e kësaj pjese të bashkojnë Kosovës mund të nxisin konflikte ndëretnike, ka thënë sot për agjencin Fonet, deputeti dhe kryetari këshillit komunal të Partisë Përparimtare Serbe, Nenad Mitrović, sepse ka theksuar ai në ato komuna jetojnë edhe serbët që kundërshtojnë këtë. Në pyetjen se si e interpreton kërkesën e liderëve shqiptar të luginës së Preshevës për bashkimin e Kosovës, Mitrović është përgjigjur se kjo kërkesë si kontribon dialogut Beograd-Prishtinë. Vendimi i kuvendit të Kosovës nuk është detyrues as për Beogradin dhe as për bashkësinë ndërkombëtare, ka thënë Mitrović. Ai ka nënvizuar se ajo që e kërkojnë shqiptarët në jug është fushat për zgjedhjen e këshillit kombëtar që mbahet në 4 nëntor. Sipas fjalëve të tij, përfaqësuesit e shqiptarëve kanë humbur kredibilitetin e zgjedhjeve të vet dhe tani më po përpiqen të animojnë zgjedhësit. Mitrović ka thënë se këto tri komuna kurrë nuk kanë qenë në përbërje të krainës autonome të Kosovës dhe Metohisë. Ai ka tërhequr vërejtjen se po këto kërkesa mund t'i bëjnë edhe shqiptarët në Maqedoni, në Kumanov, në veri të Shkupit rreth Tetovës. Çfarë do të thotë kjo? A duam ta kemi efektin domino në rajon? Shqiptarët e rajonit po kërkojnë që në kuadër të zgjedhjes së statusit të Kosovës, ta zgjedhin statusin edhe në vende të tjera, jo vetëm në Serbi, sepse aty janë edhe Maqedonia dhe Mali i Zi. Partia Përparimtare Serbe është parti në krye të së cilës është kryetari i Serbisë Aleksandar Vučić.